Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi bashkë me emisionin Imazh. Sot do të flasim për një temë e cila ka ngjallur reagime nga prind, mësimdhënës e nxënës. Tekstet shkollore në disa land kanë pasur gabime drejt shkrimore, pasaktësi shkencore, diskriminime gjinore. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë ka marrë vendim për hartimin e teksteve të reja shkollore, të cilat pritet të dalin për vitin shkollor 2019-2020 dhe për të diskutuar rreth teksteve shkollore dhe rreth kësaj teme. Sot të ftuar në studio kemi zotëri Fatmir Bytyqen, është këshilltar politik i Ministrit të Arsimit. Mirë se erdhët, zotëri Bytyqe. Mirë që gjitha. Po ashtu kemi Rinor Qahaja nga Instituti për Studime në Edukim. Mirë se erdhët, Rinor. Dhe njëkohësisht zotëri Zymer Cakollin është mësimdhënës në shkollën Elena Gjika. Mirë se erdhët. Mirë që gjitha, faleminderit për ftesën. Do të diskutojmë bashkarisht për temën, por para se të nisim me bisedën, unë preferoj të ndjekim një kronike cila sjell gabimet përmbajtësore teknike në librat e nxënësve, të cilat kanë qenë jo të pakta, ndaj edhe shpesh ka pasur ankesa që kryesisht kanë ardhur nga mësimdhënësit. Storia në vazhdim tregon më shumë për ankesat e mësimdhënësve në shkollën Qamil Batalli. Me njëherë pas storjes, do të nisim me bisedën. Në vitin shkollor, që është në përfundim, gabimet përmbajtësore e drejtshkrimore në librat e nxënësve kanë qenë jo të pakta dhe shpesh janë raportuar nga prindrit dhe mësimdhënësit. Ankesat të shumta kanë veçanërisht mësimdhënësit, të cilët mundohen shpesh të i kalojnë këto gabime, qoftë teknike apo përmbajtësore, dhe t'u shpjegojnë nxënësve mënyrën e drejtë të një fjale apo fjalie. Shkurte Mehanolli, mësimdhënëse edukatës muzikore në shkollën parafillore, fillore dhe mesme Ul Qamil Batalli, shpreh shqetësimin e saj për tekstet e kësaj lënde, duke theksuar se për shkak gabimeve nxënësit shpesh humbin në hapësirë. Në lëndën e edukatës muzikore shpesher hasim në gabime të ndryshme. Po flas po e ceket e klasa e 6 në këtë klasë, për shembull është kënga Kur buzëqeshën a ime. Kemi hasë në problemin që parashenjat ne i quajmë ashtu në edukatë muzikore, parashenjat muzikore duhet të jetë dijezi dhe nuk është i vendosur fare. Pastaj me nxënësit e diskutojmë bashkarisht, e definojmë shkallën dorë, pastaj kalojmë në shkallën paralele të saj mal dhe sqarojmë së bashku se ku është gabimi dhe e gjejmë së bashku. Për fëmijët është e vështirë sepse nuk e shohin përpara atë dhe nuk bazohen tek ajo, për tek shpeshherë shumicën e rasteve bazohen në fund të këngës që nuk tregon, pastaj nuk është e qartë për fëmijët se a është gabim apo ata e kanë gabim. Edhe një shembull tjetër te klasa e 8 është kënga Rushi Kuçi Bukuro. Aty nuk është e paraqitur fare, tash po flasim për parashenjën tjetër, që është bemoli, edhe nuk definon shkallën. Me qenë se nuk është i vendosur parashenja, atëherë shkalla është e definuar. Dhe për fëmijët është, me thonë, janë të humbën hapësirë. Edhe mësimdhënësi edukatës qytetare dhe histori Xhemail Halili tregon për gabimet me cilat ballafaqohen bashkë me nxënësit në njësitë mësimore të këtij teksti shkollor. Në për tekstet shkollore po ka mjaft gabime të natyrat të ndryshme, qoftë logjike, qoftë përmbajtësore. Megjithatë ne me nxënësit bashku i trajtojmë ato. Për shembull në për tekstet e historisë ka gabime të lloj-llojshme. Për shembull ka gabime logjike, kronologjike. Për shembull një gabim është klasën e 6 të predizimi i historisë, është pak a shumë është i saktë, ndërsa te klasa e 7 është ndryshme asaj na çertot klasën e 6. Domethënë është mospërputhje klasës e 6 me klasën e 7. Nëse një nxënës nuk i ka harruar ato njësitë mësimore të klasës së 6, arsimtarët ndryshe kena mësuar klasën e 6, derisa tash është ndryshe. Edhe kjo krijon një farë konfuziotete tek nxënësit se cila është përgjigjja më e saktë. Gabimet janë gabime logjike, gabime konceptuale, gabime që nuk duhet të ndodhin sepse në tekstet shkollore janë arritje e fundit e një shkencë qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare. Megjithatë po ka lëshime dhe këto lëshime së bashku me nxënësit i trajtojmë dhe brenda një ore mësimore. Mundemi të përmendim disa prej tyre të cilat janë qenë këto? Gabimet janë të ndryshme, për shembull deri tek ofendimet. Njëna për shembull ka dhe gabime tek tekste dhe jo vetëm shkollore, por ka edhe universitare. Njëri prej profesorëve të Universitetit të Prishtinës thotë se truni i femrës është më i vogël se truni i mashkullit, pa shpjeguar pse truni i femrës është më i vogël. Gabimet janë të pashmangshme edhe në tekste tjera shkollore.
Ndaj mësimdhënësit kërkojnë që një zgjidhje mundshme në përmirësimin e këtyre lëshimeve teknike e përmbajtësore do ndihmonte fillimisht nxënësit që të mos krijojnë konfuzitet tek njësitë mësimore, por dhe lehtësim për vetë mësimdhënësit. U rikthyer në studio të nderuar shikues dhe do të flasim me mysafirët rreth temës zotëri Bytyqi, siç pam edhe në story e cila na solli akoma më shumë detaje, mirë po ka pasur edhe reagime të shumta përgjatë këtyre viteve, sidomos viteve të fundit, ndoshta duke pasur një vedisim më të madh apo qasje më afër librit edhe nga prindrit. Së fundmi masht ka formuar këshillin e ekspertëve për të rishikuar këto tekste shkollore. A mund të na tregoni si po shkon ky proces? Nuk veç një përmirësim, jo rishikuar, sepse ne jemi, do të thotë, në proces të bërjeve të teksteve të reja. Teksteve të reja, sigurisht, po. Sigurisht, procesi ka fillu, ka qenë i domosdoshëm, diku në shkurt të vitit 2018, ministri, sipas kompetencave të tij ligjore, ka nxjerrë vendim mbi emërimin e Këshillit të ekspertëve për programe dhe tekste shkollore, të përbërë nga 19 antar, në të cilin kanë qenë institucionet e ndryshme të përfshira përveç zyrtarëve të mashtit edhe pjesës së kabinetit të ministrit, respektivisht pjesës politike. Natyrisht, siç edhe don puna, fillimisht na është dashur në bazë të ligjit aktual, që fatkeqësisht është ligj i vjetër, do thotë nga viti 2006, por nuk kemi pas ligj tjetër, ndonse kemi shku pastaj krahasa me procesin edhe për bërjen e ligjit të ri, por dihet ligjet sa marrin, do thotë sa procedura marrin në parlament derisa të miratohen, dhe kemi hartu bazën ligjore, respektivisht kemi hartu rregulloren e punës, mbi bazën e cilës kemi shtri krejt aktivitetin ton, gjatë kësaj kohe edhe udhëzimin administrativ, po ashtu mbi të cilin bazohemi në të drejtat respektivisht në aktivitetin ton. Dhe kemi ardhur, do të thotë, deri këtu, kur tash veç i kemi të finalizuara shumicën ndërmuese të rezultateve për klasën parafillore, për klasën 1, për klasën 2, për klasën 6, për klasën 7, 10 edhe për klasën e 11. Për klasën 3, 8 edhe 12, kurikulat janë finalizu, janë rishiku dhe faktikisht procesi do të rrjedhë sikur ka rrjedhë për këto, prandaj konkursi duhet shkojë dikun ka fundi i qershorit në mënyrë që vitin tjetër të procedojmë edhe me këto. Ne dim se kemi pas probleme. Kemi pas aso probleme për shkak se 2016 kemi startuar me kurikulin e ri. Absolutisht në tërë Kosovën. Por që në fakt i kemi pas tekstet e vjetra. Dhe tash, kurikuli i ri dhe tekstet e vjetra nuk kanë qenë përputhshme. Është dashur që të përdoren nga ty tekste nga njëherë. Është dashur që të gjenden, do thotë, edhe materiale mësimore, vetëm e vetëm mu përmbush kërkesat e kurikulës. Vitin e kaluar në tue pakte, do thotë kemi nxjerrë edhe udhëzues, të cilët i kemi shpërndarë për gjitha shkollat e Kosovës, gjithë mësimdhënësve, që mbi bazën e këtyre udhëzuesve ata të qasen librave ose teksteve aktuale të vjetra konform kurikulës së re. Dhe tash fatmirësisht veç jemi në përmbyllje të procesit të kësaj pjese të teksteve, të cilat natyrisht janë ende ndërshkrime, por që do të marrin epitetin e teksteve, dhe unë shpresoj që për klasën 0, për klasën 1, 2, 6, 7, 10 dhe 11, me një shtator, nxënësit tanë, do të thotë të arsimit para universitar, do t'i kenë tekstet e reja. Ndoshta jo të gjitha, sepse kemi raste kur asnjë tekst nuk e ka përmbush minimumin e domosdoshëm të standardeve dhe natyrisht ai tekst nuk kalon, kështu që faktikisht duhet ende me ata udhëzues edhe me librat vjetra, ose do të shohim gjatë kësaj kohe se si do të veprojmë me to. Rinor, ju jeni njohës si çështjes së arsimit, pam edhe nga storjet, natyrisht pam një proces të gjatë të cilin na sqaroi zotëri Bytyqi, ka pasur vlerësime, rishikime, pastaj ekspertët dhe i tërë ky proces për tërë ato libra të cilat kanë pasur përmbajtje, thjesht stereotipe gjinore, pastaj gjuhë diskriminuese dhe të gjetura të tjera. A mund thjesht të na japësh një mendim ku duhet të fokusohet kujdesi në librat e rinj?
Mangësia në tekstet aktuale është evidente, pra nuk është diçka që mund të debatohet për ta, pasi që gabime qofshin ato përmbajtësore, drejtshkrimore, kontekstuale janë të shumë evidente. Pra, mirë po, ajo që është e pafalshme është që qysh për 3 vite me radhë jemi në zbatim të një kornize të re kurrikulare me tekstet e vjetra shkollore. Pra, tekstet që janë në shpërputhje me ata se çka mësohet në shkollat tona. E kjo, në vlerësimin tim, kërkon një kërkesë të madhe për llogaridhënie dhe përgjegjësi. Pra, rikujtojmë në planin për zbatim të kornizës kurrikulare, qysh nga viti 2017 është parashikuar që të kemi në zbatim tekstet e reja shkollore. Ndërkaq tashmë jemi 2 vjet e gjys më vonë, ndërkaq ende në shkollat tona kurrikula bërtham zbatohet me tekste që janë në shturje totale me ta. Ajo cilësia dhe mangësia në tekstet tona shkollore, që frika jonë është që po e njëjta do të na rrish faqet edhe pas përzgjedhjes nga konkursi i re, është ekskluzivisht edhe të një proces shumë i kapur i teksteve shkollore, pra edhe një biznesi në prapaskenë që ekziston në shtëpitë botuese. Pra kjo nuk do në diskutim. Pra janë në pyetje miliona nga shtëpitë botuese në botim të këtyre librave, andaj edhe gjithherë ka pasur tendenca për manipulime të këtij procesi për shkak të përfitimeve të grupeve të ndryshme të interesit. Shpresoj që kjo të mos jetë rasti në konkursin e fundit, mirë po kemi dyshime serioze që do të ketë dyshime serioze në cilësi të teksteve të reja shkollore, ekskluzivisht për shkak të mangësive në transparencë të procesit të përzgjedhjes të teksteve. Rikujtoj, ajo çka edhe është bërë publike tashmë disa muaj në media, pra ka pasur mangësi substanciale në proces të përzgjedhjes të teksteve të reja shkollore, të evidentuara dhe të paraqitura edhe nga vetë anëtarë të Këshillit të ekspertëve për tekste. Pra, po ashtu është me rëndësi me theksu se të gjithë anëtarët e jashtëm nga Këshilli i ekspertëve tashmë ka disa muaj që kanë jep ndërheqje nga ky këshill për shkak të parregullsive që po ata i kanë paraqit brenda vet grupit. Pra, tekstet shkollore janë të një rëndësie të jashtëzakonshme për sistemin tonë arsimor, andaj edhe është e pashmangshme, është edhe e patolerueshme në këtë rast që të kemi edhe në një periudhë të re, të kemi tekste të cilësisë jo të mira. Andaj edhe neve si shoqëri civile, pra kemi marrë masa dhe do të reagojmë në përputhje me rezultatet e paraqitura, pasi që interesi jon, sikurse edhe gjithë komunitetit përfshijat të mësimdhënësve dhe të prindërve, është që të kemi tekste cilësore. Jo tekste kinse të reja me kopertinë të re, mirë po përmbajtësisht të njëjta. E frika jonë është që edhe me tekste të reja parafërsisht do të jemi një rezultat të njëjtë. Pra, e rikujtoj në këtë rast pra që edhe masht që të ketë parasysh që rëndësia është të transparenca e procesit e si rezultati transparencës në një cilësi më të madhe të teksteve e jo të izolimi dhe mbyllja në proces që pastaj na shpije edhe në diskutim edhe e vënë pikpyetje dhe e konteston më të madhe edhe ato se çka është paraqit. Zotrisa Kolli, në shkollën tuaj, sa keni vrejtur mangësi në këto tekstet shkollore për gjatë këtyre viteve sa ju punoni dhe çfarë probleme ju kanë shfaqur ndoshta në ato thjesht në orët e caktuara kur ndoshta është dashur ti kaloni ato njësi mësimore? Faleminderit. Unë do të fokusohem mas tepën të aparatura didaktike e teksteve mësimore, që është një element shumë domethënës, shumë mbështetës për zhvillimin e njësisë mësimore, e cila në shumë të rasteve nuk përputhet me përmbajtjen që është me tekstin që shkru. Nëse e marrim një abetare të shkronja E për shembull, mësohet shkronja E, ndërsa ato është televizori. I qaset e ekranit realisht. Po nxënësit që cili ka moshën 6 vjeçare, cili mundet me perceptu vetë televizorin, jo ekranin. Dërsa në abetare tjera ka fjalë, terminologji cilat nuk përputhen me realitetin letrar. Sipas gjitha gjasave ato janë fjalë të lokacioneve, për shembull fjala burr-bore, nana dhi, mama dhi, duket që janë pak fjalë pak si banale, nuk janë fjalë qëllume.
në gjuhën letrare nuk ekzistojnë. Edukata qytetare nuk është përputhshmëri me zhvillimin psikofizik të fëmijëve e klasës 5. Dhe ka plot probleme. Libri i matematikës është një libër që është shumë i ngarkuar për moshën e nxënësve, të cilën ndoshta më prej klasës parë deri në të 5-ën, janë 3-4 libra që nxënësi duhet t'i ketë me vete. Edhe barra fizike plus edhe tjetra çka duhet mësohet. Gjuha shqipe, se po kaloj edhe te gjuha shqipe, libri i leximit nuk përputhet teksti mësimor me çështjet gramatikore. Shpresoj që ministria do të ketë shumë kujdes që në këto tekstet e reja mos t'i lëshoj këto gabime, se këto ka ndodhur. Edhe tash është hapi shumë i qëllueshëm, hapi i fundit për me i përmirësu. Çka ndodh me këto probleme? Me këto probleme ndodh se nxënësit na i dëmtojmë edhe i dëmtojmë në aspektin psiqik, sepse ai nuk po është në gjendje me e kuptu, për cilën duhet patjetër edhe arsimtari bjen një dilemë. Këto tekstet nuk janë fillimi për një mësim me tutjeshme të fëmijëve. Tash këto me kurrikulin e re janë alternativat, janë studimet, janë qasje tjera për internet. Po teksti është pika fillestare që nxënësi duhet patjetër me qasë. Nuk bën pa ato. Sistemi arsimor i joni u tha edhe këto, që tekstet patjetër duhet të jenë qëllueshme për moshën e nxënësve. Jo t'i bëjnë një ekspert apo një akademik, me gjithë respektin, po pa i pas edhe bashkëpunëtor profesional që të punojnë gjendën e caktuar apo shkallën e caktuar të arsimit. Dëgjuam edhe mysafirët që i kemi në studio, zotëri Bytyqi, do të thotë ka një mori problemesh në tekstet mësimore qysh nga abetarja dhe tutje, sa i keni kushtuar thjesht rëndësi të këtij procesi që mos ketë shkarje të tilla dhe ndoshta mund të dim se si është bërë për zgjedhja e autorëve. Nëse e flasim për përballjen me krejt ajo që në tekste të vjetra, respektivisht aktuale, ekziston, atëherë unë pa modesti e them se mund ta di dikush sa unë, por jo më mirë se unë, meqenëse se unë kam qenë pjesë për 34 vite të sistemit arsimor, veç kuptohet në shkollën e mesme të lartë, do thotë kam punuar në gjimnaz. E di se sa vështirë është mu përballë me një gabim në tekst, e di se çfarë mesazhi përcillet edhe se sa i fuqishëm është teksti si instrument i përcjelljes mesazheve, prandaj është jashtëzakonisht e vështirë. Nuk është që nuk kanë reaguar, se unë vetë kam reaguar disa raste, po mirë ishte aty ndërbotu dhe e njëjta ka ndodhur. Po tekstet janë të grumbulluara, është e vërtet me lloj-lloj konceptesh, me stereotipe, janë të grumbulluara me interpretime para viteve 70-ta, edhe që askush nuk i ka kontrolluar. Krejt me ato jemi përballë. Prandaj është po mendoj është rasti që në fakt tash njerisht për pasojat që i kanë mësuar edhe nxënësit, edhe na, edhe mësimdhënësit do mos u përballë me krejt ato interpretime, jo si duhet në tekstet e vjetra, uroj që të kemi tekste të reja, të cilat jo vetëm konform kurrikulës, por të kenë edhe saktësi shkencore, edhe të jenë të përdorshme, edhe të jenë do të thotë adekuate, qoftë për moshën, qoftë për mësimdhënësit, të jenë të lehta dhe të kapshme në mënyrë që sa ma lehtë i përcjellin mesazhet të nxënësit. Ne në fakt i kemi pas parasysh këtë. Zoti Çohaja i përmendi disa, përmendi transparencën. Unë i them këtu, meqenëse njihemi edhe mirë që njihemi, se në fakt procesi ka qenë shumë transparent. Është e vërtetë se nga Këshilli i ekspertëve për programet dhe tekste shkollore i kemi 4 dorëheqje nga prej kur është kriju Këshilli, kur është themelu Këshilli, që do të thotë se dorëheqjen e parë e ka dhënë akademiku Feta Podgorica, dorëheqjen e dytë e ka dhënë Jusuf Thaçi, sotniqë i cili më të vërtetë njeh këtë proces, edhe pastaj zoti Osman Buleshkaj dhe në fund zoti Fadil Grajqevci. Vetëm ky i fundit në dorëheqjen e tij do të thotë ky i nxjerr disa pakënaqësi respektivisht që i quan ai probleme të cilat nuk do duhet të ndodhen e që kanë ndodhur thot prej fillimit e tjera tjera. Unë i kam këtu mund t'ja ofroj edhe tekstin e dorëheqjeve të tyre. Për shembull zoti Podgorica në dorëheqjet e tij thot për shkak të angazhimeve në akademi. Shumë e vërtetë sepse është e drejtë se cilit dorëheqja nga një se nuk mund. Zoti Jusuf Thaçi thot për shkak të angazhimeve nuk po muj me përcjell dinamikën e asaj çka po ndodh në Këshillin e ekspertëve për programe dhe tekste shkollore. Buleshkaj, zoti Buleshkaj
do të thotë me keqardhje, thotë më duhet për shkak të angazhimit të një projekti në BNG-s, edhe mirë do të thotë që s'ja ka leju me që një angazhuar dikun tjetër, edhe në fund vjen zoti Fadil. Do të thotë arsyet e tyre janë personale? Absolutisht, ndërsa vetëm Fadil Grejqevci, që vjen nga Instituti Albanologjik, ai do të thotë i sjell që nuk e di, a ka bon edhe reagimin tonë, sepse unë kam qenë me ta në një debat në radio, edhe kemi diskutu. A i thot, për shembull, kështu, nuk tash me citu, unë i kam do të cituar atë të shkruar, po a i thot, qysh në fillim, unë e kam pas vërejtje në këte, po i përmend disa çështje teknike, thot, në mbledhjet që kemi pas nuk na ka ardhur, thot, proces verbali i mbledhjes kaluar. Që thot se për çdo mbledhje, a i ka qenë i pranishëm, kanë dëgju çka po bëhet, edhe absolutisht edhe mbledhjen tjetër nëse dikush ka vepruar kundër, e që ati ju ka kujtu, a i ka mujtë më thonë. Tjetër, thot, procesi është lidh për disa antarë të kepshtit, që është më të vërtet një fjali e cila nuk ka vend, për shkak se antarë të kepshtit kanë emër dhe mbiemër. Ajo është do të thot me emër dhe mbiemër se cili, sepse se cili do të ndjej i keq. Po t'jemi një grup, edhe tash në emër grupit dikush, do të thot të flet, diçka të paqen, ai që nuk është, ai ndihet keq. Ai nuk do thot nuk jep vetit drejt, nuk e gjen një forcë morale që t'i thot dikujt, t'i thot fatmirit ose atij tjetrit ose asaj tjetrës, që ju faktikisht jeni tuaj menaxhuar respektivisht jeni tuaj drejtu procesin. Çështja e recenzentëve, që është bën, do thot. Doja të pyes po. Që është bën temë. Recenzentët nuk i ka përzgjedh këshilli, sepse këshilli faktikisht me ligj e ka të drejtën vetëm për mbikëqyrje të procesit. Dhe të gjithë e dim na çka është mbikëqyrja. Po. Recenzentët i ka përzgjedh një grup prej 3 antarëve, respektivisht një komision, të cilin e ka themelu ministri, bazë autorizimeve ligjore që ja jep ligji. Edhe ajo është marrë, absolutisht antarët e kepshtit nuk kanë interferuar. Dhe sigurisht ata, mbi bazën e disa kritereve, dhe mbi bazën e CV-ve të recenzentëve, i kanë përzgjedhur dhe po ashtu i kanë formuar edhe komisionet recenzionuese. Ne në ligje kemi që duhet të jenë 3 antarë të komisioneve edhe vlerësuese apo recenzionuese. Ne kemi shku me udhëzim administrativ pikërisht për shkak të stereotipeve, edhe për shkak të nivelit pedagogik. Kemi shku që ja kemi shtu edhe 2 recenzentë, por në fakt ligji e lejon edhe me 3, edhe pedagogun edhe psikologun. 2 profesor universitar që fokusi e kanë në saksin shkencore. Një mësimdhënës i Lëndës që fokusin e ka në përputhshmëri me kurrikulën ndërshkrimit tjetër. Edhe pedagogu dhe psikologu, pedagogu që është pedagogjike, didaktike, ndërsa psikologu ka të bëjë me stereotipet, me moshën, do të thotë këto. Në mënyrë që recenzurat të jenë me të vërtet sa më të thukta, të dalin sa më të mira dhe tekstet të mos i kenë problemet të cilat i kanë pas tekstet e vjetra. Zotri Bytyqi, na jep arsye të kuptojmë se ky proces do të sjellë tekste të librave të tjerë mbase pas ka si pas kriterit dhe kërkesës psikologun dhe të tjerët të cilët do t'i vlerësojnë. A keni një mendim të tillë? Patjetër, kjo është edhe obligim ligjor, pra përfshirja, sikurse edhe gjithherë ka qenë planifikuar që edhe me ligjin e ri të kemi një përfshirje sa më të madhe të individëve që njohin fusha të ndryshme, përfshirë sociolog, psikolog, metodikën e gjitha këto, që pra të mos lejojmë probleme të tilla të na shfaqen në tekste të reja. Mirë po, shkeljet edhe njerë, unë gjithherë nuk po hamensoj kur thëmë, mirë po gjithherë i referohem fakteve bazike, substanciale në vlerësimin tem që ka dëshmu mangësit në proces, është deklarate zyrtare së Mashtit zonës Llapashtica edhe në debatin organizuar në Kuvend të Kosovës, si pjesëtare e vetë procesit, monitoruese vëzhu nuk e di cilësinë e saktë, e cila pra deklaron me saksi shkeljet e evidentura në proces. Pra, diçka e tillë, pra mund të lexohet edhe përmes transkriptës. Pra, neve jemi shumë edhe nuk do të jemi shumë për një proces të hapur,
mirë po jemi shumë të orientuar në rezultate. Ndaj edhe reagimi jonë në koordinim me organizatet e tjera do të vijë në momentin kur ta shohim cilësinë e teksteve të reja shkollore. Pra mund të debatojmë sot për procesin dhe mund të mos pajtohemi, mirë po outputi do të jetë debati pas teksteve shkollore. Është shqetësimi jonë, ajo është pikpyetja është që nëse nuk e ka pas një proces të mirë zhvilluar të përzgjedhjes së teksteve, atëherë outputi është në pikpyetje të madhe. Pra, për me ilustru njërën nga problemet e shumta bjen fjala, qëllimi pse recenzentët ka shkuar në Shqipëri është modeli i marrjes së recenzentëve të librave që është përzgjedhja e librave që është bërë në Shqipëri, ku atje recenzentët mbyllen me një hotel pa kurfar komunikimi dhe bëjnë përzgjedhjen e teksteve shkollore. Pra kjo tendencë ka qenë edhe në këtë proces edhe tek neve. Mirë po ajo çka është anashkaluar totalisht që është substanciale në këtë proces është komunikimi i jashtëm përmes telefonave. Pra për neve është e kohë mi izolu individ ku po të njëjtit pastaj kanë kontakt komunikim me të tjerët jashtë. Pra qëllimi i izolimit të recenzentëve është që ata të mos kenë komunikim potencial me shtëpitë votuese. Kjo njëra, pastaj tjetra është shumë shqetësuese ka qenë që recenzenti për me apliku në proces për mu kategorizu si recenzent, mu pranu, është dashur që të ketë një dëshmi të punës së tij. Kjo dëshmi është marrë nga shtëpia votuese. Pra, të cilën pastaj po i njëjti recenzent duhet me përzgjedh. Pra, logjika e kjo na vënë në dyshime shumë të mëdha për rezultatin përfundimtar. Pra, nuk po akuzoj që ka pas tendenca brenda ministrisë për me manipulu në proces, po jo menaxhimi i mirëfillt i këtij procesi ka leju për që të ketë interferime nga grupe të ndryshme të interesit, që thash janë shumë të fuqishme për shkak të shtëpive botuese dhe biznesit milionshë prapa tyre. Pra, një kontroll dhe një menaxhim më strikt i këtij procesi është ai për çka neve luftojmë. Në mënyrë që gjithherë të kemi tekste të reja shkollore. Rikujtoj po ashtu e kemi pasur edhe iniciativën e ministrit Bytyqi në fillim të mandatit që të kemi tekste shkollore të përkthyme. Pra, ku është logjika me zhvillu një tekst ri, ku po e njëjtin cilësi të jashtëzakonshme është bjen fjala për shtëpive botuese me renome si Oxford, Cambridge ose Pearson. Pra, kjo ka qenë iniciativë shumë e mirë, po që prap ende nuk ka gjetë zbatim. Do të ndjekim edhe një histori e cila është realizuar në shkollën fillore e Pavarësia, ku mësimdhënësit tregojnë më shumë për shqetësimin ndaj gabimeve që paraqiten në tekstet shkollore dhe rikthehemi përsëri me bisedën. Gabime përmbajtësore apo teknike paraqiten edhe në tekstet të nxënësit të shkollave fillore, ku mësuesit nëpërmjet përgatitjeve të tyre duhet me kujdes të trajtojnë dhe paraqesin tek nxënësit mënyrën e drejtë të një njësie mësimore. Nuk kemi të kënaqur me tekstet mësimore për arsye se kanë bukur shumë të meta. Hasim gjatësi, kurse ato teknike po edhe ato përmbajtësore. Nuk mund të mërrim qëllimet e pritshme ose tashme kurrikulën e re që i themi rezultatet e pritshme me këto teste nuk mund të arrijmë. Andaj ne detyrohemi të përgatisim material shtesë në shtëpi në mënyrë që këta t'i kenë më të kapshme ato njohuri. Përdorim në shumicën e rasteve figurat pak përputhen me tekstin që ekziston, që nuk na ndihmon shumë nuk na ndihmon me paraqit qëllimin të nxënësat, është fotografi ose është figurë veç sa përmenzan një vend, ka dhe raste ku na ndihmon edhe janë fotografi të mira, por kemi vështirësi edhe në këtë drejtim. Për shkak të stereotipeve në tekste shkollore, mësuesit shpesh mundohen që bashkë me nxënësit të marrin edhe shembuj gjatë një ore mësimore dhe t'i menjanojnë ato lëshimet që paraqiten në libra. Edhe historiani Halil Brahaj tregon për disa lëshime që janë të paraqitura në librin e historisë e klasës së 5 që sipas tij do duhet të përmirësoheshin në tekstet e reja shkollore. Disa fakte të cilat këtu nuk janë përmend e që ka një përmbajtje tjetër është përmendja për herë të parë e arbrëve. Në tekstin e nxënësve thuhet që arbrit përmenden për herë të parë në shekullin e 8. Mirë po, vërtet është që arbrit përmenden pak më vonë, përmenden në mesin e shekullit të 11, gjithsesi në vitin 1040 nga historiania e kohës bizantine, do të thotë Mihajl Ataliati dhe historiania do të thotë Ana
kom nejna 40 vite më vonë vitin 2014. Një lëshim tjetër është do të thotë kur bëhet shpallja e mbretërisë së Shqipërisë. Këtu thuhet me 1 tetor, ndoshta gabim këtë teknik, po sidoqoftë do të thotë i vënë lajthitje nxënës dhe mësimdhënësit, sepse këtu në tekst thuhet me 1 tetor, realiteti është që me 1 shtator shpallet mbretëria e Shqipërisë me zogun mbret të shqiptarëve, 1 shtator të vitit 1928. Edhe e treta që do të theksoja, do të thotë është teksti kur lexohet pika parë e deklaratës së pavarësisë së Kosovës, që aty është ndoshta pa gabimi më i madh që me që futet në thojza pjesa parë e pikës 1, atëherë do duhet të përmendej çdo gjë e saktë. Në vend të fjalës demokratik, do duhet të shënohej ashtu siç është në deklaratën e pavarësisë së Kosovës, shënohej emri sovran, e ato mungon. Pastaj diçka që mungon krejtësisht është që nuk përmendet epopeja e UÇK-s. Epopeja e UÇK-s nuk përmendet në tekstin e klasëve të 5-ta dhe asnjë fjalë do të thotë nuk përmendet do të thotë ato për komandantin Adem Jashari, përveç fotografisë që është, gjë që nxënës duhet të dinë pak më tepër. Dhe një tjetër që mendoj që do duhet të sqarohej këtu është flamuri. Për flamurin vetëm është fotografia flamurit të Republikës së Kosovës, ndërsa mungojnë detaje tjera cilat duhet ta lehtësojnë punën e mësimdhënies nga nxënësit. Por këto tekste me cilat edukon fëmijët mbesen të shqetësuar mësuesit dhe prindrit. Ata kërkojnë të ndryshojnë këto tekste me përmbajtje fyese dhe diskriminuese, me shpresën që gjenerata e re vitin e ardhshëm të ketë tekste të cilat i përgjigjen një edukimi të duhur dhe që i plotësojnë standardet. Të nderuar shikues, u rikthyem në studio, ishin storjet e përgatitura nga gazetarja Flor Maxhara, e cila na i solli disa detaje nga tereni, nga disa shkolla, mendimet të mësimdhënësve gjithsesi. Pam që në librat e historisë nuk mësohet fare historia e fundit, do të thotë nga nxënësit tanë, madje disa tekste mësimore nuk kanë fare përshtatshmëri me kurrikulën, ju kanë shkaktuar edhe probleme të tilla, do të thotë këto tekste mësimore të cilat kanë qenë të aplikueshme deri më tash. Po fakt edhe në librin e historisë ka shumë mangësi, sepse ngjarjet e fundit kombëtare cilat kanë ndodhur shumë pak preken, mos me thonë fare. Kështu që do të jetë një kapitull më i gjatë që fëmijët tanë ta njohin historinë, ta njohin të kaluarën, sepse është edhe do të jetë ajo çështje kombëtare, nuk jo vetëm mësimore shkencore. Ndërsa tekstet tjera kanë probleme shumë sepse ka raste që e njëjta nisi mësimore, e njëjta përmbajtje përsëritet thujse në 2-3 gjenerata, 2-3 klasë. Do thonë e ki në klasën e 6, klasën e 7, e ki klasën e 8. Me të njëjtat veç copy-paste është marrë. Edhe kjo fakt nuk do të jetë ashtu. Problemi tjetër është tekstet sepse kanë kundërthënie gjinore. I ndajnë punë në aspektin gjinor në familje. Realisht ato janë... Kemi vrejtur raste të tilla, kanë reaguar edhe prind të shumë kohëve të fundit, sidomos në këtë pikë. Po ka reagim edhe prej fëmijëve, edhe prej prindve që i kemi kontaktet mbledhjet e prindve, edhe vetë personeli arsimor i debatojmë, po problemi kryesor është asnjëherë autorët e teksteve nuk janë përballë me vërejtjet tona. Edhe kur i kemi adresu, ata nuk kanë ardhur asnjëherë me i pa që kur bëhen ribotimet, s'paku t'i eliminojnë ato që ka mundësi me u korrigju. Asnjëherë s'kanë ardhur dhe kështu kanë mbetë vazhdimisht veç që janë bërë ribotim. Rinar, është thënë dhe është vlerësuar që tekstet e deri tanishme nuk kanë servuar mundësi të mendimit kritik të nxënësve. Duhet pasur parasysh edhe këtë pikë tek tekstet e reja? Shpresoj që do të kenë. Neve po ashtu kemi ngritur dyshimin se sa recenzentët kanë qenë të mirë informuar me kornizën e re bërtham të bazuar në kompetenca. Pra në mënyrë që një autor, një recenzent me vlerësu e me zhvillu një libër që bazohet në kompetenca e që nxit të mendimit kritik, duhet edhe po të njëjtit me pas një perceptim edhe një mirë kuptim për
për kornizën e re bërtham. Dhe kjo ka qenë njëra për shqetësimeve tona të ngritura në proces. Pra, autorët dhe recenzent nuk vlerësojmë që janë të mirë informuar për kornizën e re kurrikulare, mbi bazën e cilët duhet të ndërtohen tekstet e reja shkollore. Mirë po tek mendimi kritik, po ashtu për te teksteve shkollore, neve shumë fatkeqësisht shumë po kufizohemi në tekste shkollore, mirë po ky është konteksti i funksionimit të shkollave tona, pra mësimdhënësi nuk do duhet të ishte aq shumë i varur, anipse është me tekst shkollor, mirë po... Du të jetë më fleksibil, ndoshta po. Më fleksibil. Mirë po kjo kërkon vullnet edhe për kushtim për mësimdhënësve. Mësimdhënës shumë të vullnet, shumë të cilët neve kemi takuar në vazhdimsi monitorojnë punën e tyre, janë ata që shumë pak përdorin tekstin mësimor, po që në vazhdimsi sjellin risi dhe nxitin të mendimit dhe diskutimin kritik brenda vetë klasës. Nga ana tjetër, edhe me kërku një mendim kritik në ciklin fillor është pak e paarsyeshme, mirë po me nxit debatin dhe me nxit kurreshtjen edhe të mësumit me kompetenca është domosdoshme. Dhe kjo kërkon që mësimdhënësit të kaloj vetëm tekstin mësimor. Pra edhe nëse neve të kemi super tekstet mira mësimore, prap ngelet të mësimdhënësi si e komunikon tekstin. Po në situatën aktuale, me mësimdhënës të papërgatitur, kur kësaj ta shpishtohen edhe tekstet të papërgatitur, të jotë mirëfillta, atëherë fatkeqësia po bëhet shumë e madhe. Po nëse tentojna eventualisht me ndërtu një balancë, është atëherë nëse sjell tekste të mira, shumë të mira shkollore, me mësimdhënës të aktual, atëherë produkti do të jetë diçka cilësore. Pra është evidente që ka mangësi në cilësi në mësimdhënie në vendin tonë. Pra kjo ekskluzivisht si rezultat i punësimeve jo meritokratike të mësimdhënësve, pra kemi mësimdhënës që janë aty vetëm për pagë dhe jo në mënyrë meritore, dhe po të njëjtit atëherë edhe ngecin edhe në performancë. Zotëri Betyqi, pritet që në vitin e ri shkollor të kemi tekstet e reja, për çdo eventualitet nëse mund të themi nëse do të ketë shkarje nga kush do të kërkohet llogari. Unë e potencova disa herë që recenzentët që janë përzgjedh përmes një publikimi të një thirrje publike, e cila është bërë publike në webfaqen e moshtit. Edhe absolutisht ata kanë aplikuar. Komisioni sigurisht ju ka kërkuar, sepse thash ne nuk dim se çfarë pune ka bërë komisioni, se nuk kemi pas qasje si kepst, si këshill, nuk kemi pas qasje te komisioni. Ato kanë qenë. Edhe recenzentët, ne i kemi pa vetëm me kode. Do thotë përveç kodeve ndërshkrimet që janë me kode, edhe recenzent ka qenë të koduar. Do thotë deri tash, kur është bërë dekodimin, ne nuk e kemi ditë kush është. Uroj që recenzentët të kenë qenë në nivel të detyrës dhe të kenë bërë. Recenzentët krejt punën e tyre e kanë bërë mbi bazën e një kontrate që kanë nënshkruar me Ministrinë e Arsimit dhe një deklarate në nënbetim. Dhe në fakt nëse del diçka, ne kemi thënë edhe po e potencoj, që ai tekst automatikisht atë ditë që identifikohet që ka pas një hile, do thotë prej recenzentëve sigurisht, ai tekst do të tërhiqet prej përdorimit. Absolutisht do të tërhiqet. Prandaj ne këtë mund ta bëjmë si këshill, do thotë për mbikëqyrje, po nuk mund të ndërhyjmë në vlerësim. Absolutisht, sepse vlerësimi u është besu vetëm recenzentëve dhe vetëm recenzentëve. Nuk e bën vlerësimin askush tjetër. Tash ata do të ankohen, natyrisht shtëpitë botuese, sepse në çdo proces mirë është që ka ankesa, edhe të shohim komisioni për ankesa që të themelohet, ose është i themeluar, nuk e di sot ose nesër do të themelohet, edhe faktikisht ai komision, mbi bazën aty në raporteve, do të shqyrtoj krejt ato ankesa. A janë ankesa me vend, a nuk janë ankesa me vend. Unë uroj që pikërisht u përmend kurrikula. Po. Prandaj ne kemi thonë, domosdo tash në atë komisionin recenzionues, që thash prej 5 anëtarëve, ku janë 2 profesorë universitarë, një mësimdhënës i lëndës, i klasës caktuar, dhe pedagogu dhe psikologu, domosdoshmërisht ka qenë një prej profesorëve universitarë, edhe mësimdhënësi.
Nëse Komisioni Recensionues nuk I ka pas këta dy, do të thotë është dashur mi siguru pa tjetër sepse recenzioni nuk ka mund bëhet. Sepse ne kemi tash rezultatin e teksteve të vjetra, me plot pasaktësi shkencore, dhe tash na duhet përputhja me kurrikulën, e mësuesit uroj që janë të trajnuar për kurrikul dhe nuk qëndron ajo që tha zoti, që ajo që nuk e njohin kurrikulën. Ata duhet ta njohin kurrikulën, sepse ajo është plan programi I tyre që kanë me punu. Natyrisht ajo bazohet në kompetenca, bazohet në të menduar kritik, e tash sa janë ata të përgatitur, sa janë na kemi ato çështje të cilat faktikisht neve nuk na shnon që t'i vlerësojmë. Edhe unë nga kjo unë vetë kam qenë thash në procesin e mësimdhënies. Libri edhe unë pajtohem që libri absolutisht nuk guxon të jetë vetëm I burim I informacionit, as për mësuesin, as për nxënësit. Tash plus me sa kanë edhe librin e mësuesit. Mësuesit kanë edhe librin tash, që nuk është I njëjtë me librin e nxënësit. Deri tash kanë pas një libër të vetme. Pra këto ndryshime do t'japin. Por më ndërlidh me zbatimin kurrikulës, zbatimi I kurrikulës është një improvizim në vete, mund të përzgjedhim të cilën do shkollë në mënyrë shumë të rastishme dhe gjithë së bashku të shkojmë dhe të vazhdojmë punën e tyre, mirë po në asnjë moment mësimdhënia nuk zhvillohet me kurrikul të re. Kjo ekskluzivisht për shkak që mësimdhënësit janë të pa informuar dhe të pa përkrahur për zbatimin e kësaj kurrikule. Rikujtoj pra, mësimdhënës para zbatimit të saj janë ofruar një trajnim 2 javor, mos largu 1 mujor, për një zbatim të një kurrikule kaq të ndërlikueshme siç e kemi. Kur kësaj shtohet pastaj edhe mangësia në tekste, mangësia në mjetet didaktike, gjitha këto, pra zbatimi I kornizës së re kurrikulare është në tërësi improvizim. Kjo pas vlerësoj që edhe Instituti Pedagogjik, pjesë e Mashtit, Agjencia e Mashtit, është në zbatim të hulumtimit mbi kornizën kurrikulare, edhe Instituti Edgard po ashtu paralelisht jemi duke vlerësuar, ndërkaq dhënat preliminare tregojnë që mbi 97% të shkollave në shumicën e rasteve të mësimdhënësve janë jo mirë të informuar se si të zbatohet korniza e re kurrikulare. E për këta besoj edhe e kemi edhe vetëm mësimdhënësit që mundet të na dëshmojnë. Zotërica Kollën, sa keni arritur ju ta zbatoni kurrikulën e re? Fillimisht dashur t'ju të informoj, t'ju tregoj që për sa njofon të gjithë kolegët e mi, të gjithë mësimdhënës nuk e kanë vetëm në burim tekstin. Kanë burimet lloj-lloj ndryshme që I shfrytëzoj për një nisi mësimore, edhe internetin, edhe libra të tjera, se vetë mundësia e kurrikulës ta imponon, ta lejon, ta kërkon, patjetër me qenë një hulumtues, se për ndryshe tekstin që e kije nuk të jep dhënat gjitha shkencore, as edukative, pedagogjike që ti me dalë para nxënësve. Dhe po arrini ta zbatoni deri në këtë kohë sa po flasim? Problemi qëndron për zbatimin e kurrikulës, mësimdhënët janë përpjekur maksimalisht ta zbatojnë ashtu që shkërkohet. Po ka disa faktorë që nuk e lejojnë atë shumë. Për shembull, numri I nxënësve është I madh, që me kurrikul gjitha, sepse administrat ka shumë. Edhe është e mirës që edhe ministria, edhe drejtoritë komunale dhe institucionet gjitha janë relevante që çështjen e administratës ta largojnë nga mësimdhënësit. T'ia japin hapësirën të mirën me shkencë dhe me mësimdhënie, jo me administratë. Pasi jemi në minutat e fundit, gjithsesi do të ndjekim edhe një storje për ta komentuar pastaj shkurtimisht. Gazetarja Flor Magjaraj sjell edhe një storje tjetër ku Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë çdo vit ndan tekste të reja shkollore për nxënësit, por dilema mbetet tek ato tekste që shfrytëzohen përgjatë një viti. Ne kemi marrë 2 shkolla të ndryshme ku drejtorët tregojnë se çfarë bëjnë me ato libra, e për të cilat mandim do të marrim edhe përgjigje nga ana e Ministrisë në studio. Çdo vit nxënësit pajisen me tekste të reja shkollore, derisa për librat e vjetër ende nuk dihet saktë se ku përfundojnë gjithë ato. Disa përgjigjen se ato shfrytëzohen nga nxënësit në shtëpi, ndërsa tekstet e reja shfrytëzohen për në shkollë, ndërsa ka përgjigje edhe të tilla që tekstet e vitit paraprak përdoren nga nxënësit edhe për një vit, përfshirë tekstet që janë jo të dëmtuara. Ndaj dhe kërkesa në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë shkon më e vogël. Kështu thot drejtori I shkollës Pavarësia Shefke Rusinovci. Librat të cilat I marrin nxënësit për të shfrytzuar brenda një viti shkollor
të gjitha kthehen në shkollë ato që janë të padëmtuara dhe mund të përdoren edhe një herë për brezin tjetër ose klasën e radhës, edhe nuk kërkohet për çdo vit numër maksimal i librave të reja për të përdorur nxënësit. Paraprakisht është rregull kur ne bëjmë kërkesën, edhe i verifikojmë mirë tekstet të cilat janë të përdorura, zbret ai numër për aq tekste sa janë të përdorshme dhe bëhet kërkesa për furnizim të ri në vitin e ardhshëm shkollor. Sipas drejtorit, librat e dëmtuara dhe që nuk mund të shfrytëzohen edhe për një vit akademik kthehen në masht, por që në kuadër të shkollës ekziston edhe një stok ku i mbajnë librat e sistemuar, por që shumica janë të rinj. Po, ajo është e përcaktuar, do të thotë në një rregullor ose në udhëzim administrativ, tekstet e papërdorura që janë të dëmtuara, ka dhe tekste që fizikisht nuk dëmtohen, por ato plotësohen dhe janë të papërdorshme, duhet të plotësohet një formular me numrin përkatës të teksteve të papërdorshme, njoftohet në Ministria e Arsimit dhe ajo duhet të merr ato të vendosë se çfarë bëjmë. Një formë tjetër të shfrytëzimit të teksteve shkollore ka zgjedhur drejtori i shkollës parafillore, fillore dhe mesme Ulqa Milbatalli, Liridon Maliqi. Ai thotë se tekstet e shfrytëzuara nga viti paraprak mbesin tek nxënësit e vitit të ardhshëm, por shfrytëzohen në shtëpi, derisa tekstet e reja mbesin në shkollë dhe në këtë mënyrë ju bëhet lehtësim nxënësve edhe për çantat e tyre. Tekstet të cilat përdoren për gjatë një viti shkollor, ato kthehen tek gjeneratat të cilat mund t'i përdorin vitin e ardhshëm. Për shembull, po e marrim shembull, klasa e 4 i ka shfrytëzuar librat e klasës 4 si vjet, ata dalin në klasën e 5 dhe ato librat e klasës së 4 ju dorëzohen fëmijëve të cilët kanë qenë në vitin e 3 paraprakisht dhe dalin në klasën e 4. Dhe pastaj çfarë ndodh? I kemi edhe libra tjera nga Ministria e Arsimit të rejat. Dhe një fëmijë i ka 2 palë libra. Një palë libra apo të rejat do t'i lënë në klasë, të vjetra do t'i merr në shtëpi. Dhe pastaj përvajtja ardhje nga shtëpia deri në shkollë dhe ana sjelltas ka më pak libra që ngarkojnë kurrizin dhe boshtin kurrizor, edhe ashtu që kemi shumë fëmijë të identifikuar me deformime të boshtit kurrizor dhe kemi pasur kujdes në këtë aspekt dhe jemi munduar që t'u lehtësojmë sa më shumë shpinat apo çantat për shpinat e tyre. Sipas drejtorit Maliqi, tekstet më mirë është të mbesin tek nxënësit se sa të bëhet riciklimi i tyre. Por ankesa kryesisht shkojnë edhe tek cilësia e teksteve, që sipas drejtorëve është dobët dhe shpesh me një libër nuk përfundon asnjë vit akademik. Ndaj përveç gabimeve teknike e përmbajtësore, kërkohet që të punohet edhe në ngritjen e cilësisë së këtyre teksteve. Pam se si 2 drejtorë të shkollave kanë përgjedhur formën për këto tekste shkollore, a mund na tregoni zotëri Bytyqi se çfarë do të ndodh me tekstet e vjetra mbase do të dalin botimet e reja? Për pjesën që është obligative e arsimit, do të thotë arsimi fillor dhe i mesëm i ulët, edhe tekstet shpërndahen falas. Mënyrën e shpërndarjes e përcakton Udhëzimi Administrativ 13 për 2016, i cili saktësisht thotë se mashti e themelon një komision i cili ka për detyrë shpërndarjen e teksteve nëpër shkolla. Ky komision formohet jo me vendimin e ministrit, po me vendimin e sekretarit përgjithshëm të Ministrisë së Arsimit. Ky komision e fillon aktivitetin e tij në qershor, me shpirt botuese të cilat do ta fitojnë të drejtën e botimit dhe të shpërndarjes, sepse shpirti botuese. Pastaj diku në korrik formohen edhe komisionet nëpër DKA, respektivisht nëpër drejtoritë komunale të arsimit, dhe së bashku me komisionin e mashtit i bëjnë të gjitha përgatitjet se sot tekstet duhet të shkojnë, sot tekstet të vjetra janë kthy, do të bëhen formular, sot nxënës përsërisin që duhet t'i përdorin krejt ato tekste dhe mbi bazën e këtij informacioni të saktë, pastaj
veç vjen numri i teksteve që duhet të përcillen në secilin DKA, e DKA-ja pastaj formon ose themelon komisione në shkolla. Dhe drejtori i shkollave natyrisht këtë e përçon deri te kujdestari i klasës, kujdestari i klasës mbi bazën e një formulari secilit nxënës ja shpërndan tekstet dhe e informon prindin se nxënësi eventualisht mund të shkruaj emrin në ato tekste, përveç janë flyt punë që do të thotë ato teknike. Edhe faktikisht nuk ka të drejtë me shkaravit në përte ose me vizatu, përndryshe nëse identifikohet se ka bërë këtë, prindi duhet që atë tekst ta paguaj. Do të kjo është. Jemi fare në minutin e fundit, Rinor dhe arsimtar, unë do doja thjesht një mendim tuaj për fund, cilat janë pritjet tuaja nga këto tekste të reja mësimore të cilat do të vinë në vitin e ri akademik. Për interesat të nxënësve dhe gjithë sistemit arsimor, shumë shpresoj që të kemi tekste të reja cilësore dhe që do të na kundërshtojnë ato çka e thamë dyshimet e tona mbi proces. Mirë po ashtu edhe rikujtoj që në mungesë të një cilësie eventuale në këto teste shkollore, reagimi do të jetë shumë i madh, qysh nga java e ardhshme, përfshirë komunitetin e prindve, të mësimdhënësve, si dhe shoqërinë civile. Pra, si asnjëherë më parë, mirë po vlerësojmë që kjo është hera e fundit dhe momenti i duhur që të reagojmë kundrejt një procesi dhe me peshë kaq të madhe si janë tekstet e reja shkollore. Dhe do ta lehtësoj procesit mësimor edhe për mësimdhënësit nëse tekstet mësimore realisht do të jenë ato të cilat veç po i presim. Do të kenë saktësi, korrektësi dhe nuk do të kenë gabime. Gjithsesi do ta lehtësoj, pritshmëria është e madhe, disponimi është i madh i mësimdhënësve, kur është pritshmëria e madhe nëse nuk realizohen, nuk përputhen standardet e kurrikules, atëherë me siguri dhe reagime do të jenë të mëdha. Kështu që shpresoj që do të jenë shumë cilësore. Dhe ne urojmë për tekstet e reja cilësore, fillimisht të cilat sigurisht do të jenë në të mirën e nxënësve tanë. Unë ju falenderoj shumë që kontribuat në këtë bisedë. Faleminderit. Të nderuar shikues, këtu po e përmbyllim emisionin Imazh. Imazh vjen sërish nga e hëna duke filluar nga ora 17:15. Mirëmbëjtje.